E kesh bo një portal në Facebook me shumë followera, të njëjtën pyetje, kush do ta fitoj Big Brother VIP Kosovën, 90% e kishin zgjedh njëjtin emër, ja u tregoj për pak emnin, kush është, po para se më ja u tregu emnin kon e kanë zgjedh ata, po du më ju pyet juve, kush mendoni ju që e fiton Big Brother VIP Kosovën dhe pse? Dhe nëse nuk e ki arri ende me dëgju emrin, me që do ta them pjesën e fundit se kon e kanë zgjedh atje në Facebook të ajo faqja e atij portalit të madh. Kush mendoni që është zgjedh atje si emën dhe nëse e ki mundësinë dhe aftësinë, argumento pse do duhej me kon fituesi yt ai apo ajo. Nëse ndërsa në atë faqen Kosova Today e Shqipërisë, jo interesant Kosova Today e Shqipërisë, jo e Kosovës, që e kishin bo këtë postimin, shkrujke njëjta pyetje dhe përgjigja 90% Londrimi. A e keni prit që ka me kun Londrimi?